Ruman. Ruman. Ruman është. Që sa ndihet me to? 8 vjet. Që 8 vjet. A kanë thonë për shembull jona do na vëndrë shqiptar? Normal. Kan thonë. Po normal. Po që më vuga la më. Su më shkall me shqiptar. Si shkall me shqiptar? Jo, su më interesan. Si interesan. As me full, më ta si interesan, a? Jo, është pak, normal, ama nuk është shumë gjelos, që janë për shumë shqiptar. Mirë, ka e qëqër. E kojë ti? E Zvicrës. Zvicrës, po. Më në fond, deshte zotë, jo da kumë më një Auslandirk. Që për kalen? Mirë, fejmë mirë. Kosova, i tuk noq? Po. Apo del shpesh? Ka pak. Apo del notën, apo klobë, kështët? Po. Po del? Po. Ka sa pore, pja është në klab, këllëzën. Shumë. 50 euro. 50 euro. Nuk ka shumë. Halal i koftë, s'pa që i ka shumë. Bravo. Në lidhe dashuria e këllëzën? Që? Që? Hato, qështë e? Që? Po më qështë tremt. Përshëndetje si e vlo, a e lodhë? Nuk ka shqiptarë. Nuk ka shqiptarë? I ma të rëgju. Rëjatë. Qëre? Po do fka... Dhe më thonë, kur dhe nga për shtetë, është me thirë burin telefon? E thira. A e thirë shpesh ishte? Po, gjithë. A orë me e në Kosovë kjo? Po, vitën e kalumë. A i pëlqenë Kosova? Te mbjallë no, te mbjallë Kosovo. Shumë mirë. Shumë mirë, bëdër. Shumë mirë. A është Zvicran apo? Ruman. Ruman. Ruman është. Që sa e ndihet me to? 8 vjetë. Që 8 vjetë? A të ka prende i ki shqiptar? Po. A të ka thonë prende për shambull jo na dojnë adhonë ndër shqiptar? Normal. Kanë thonë? Po, normal. Pe që jo me vuga, la ma... Su më shkall me shqiptar? Si shkall me shqiptar? Pse s'të ka shku me shqiptar edhe ki zgjedh personin e jetës të më konë në mund? Se... mentaliteti. Mentaliteti? Po. Qa mentaliteti e kanë djemë në Kosovo për ndërgan? Une menoj, për... që menoj une janë shumë... kanë qef me dalë, kanë qef me këqyrë femna, e krejt, ama për veti nuk jam... tipi personi që mu ima akseptu që si sanë, për që ta. Më thonë, e kjo a del kjo burë i dragon? Del, ama... Më thamë atjera s'këqyra? Para me e kështu nuk këqyrë, jo. Para te ju? Jo. Pse, do më thonë, e djemë shqiptarë dhe kërën me grusë, me thamë vetë këqyrë, me thamë atjera? Po. Shumë, ti, për shumë raste më kanë ka ndodhë. A do më thonë, ki pas djallë të Kosovës të që kënë lidhe me ta? Jo. S'ki pas? Jo. As njëherë? As njëherë. Su më interesan. S'ti interesan. Jo. As me full, më ta s'ti interesan, a? Jo. Hiq? Jo, hiq. Jo, për me, hiq. Jo, më lidhje. Jenë lidhje. Këte? S'ka interesu edhe para lidhës nëse, para, përse e kone rej, para 8 viteve. Jo. Jo, për me, jo. Hiq? Hiq, as po, pak. Hiq, për me, jo. E të regom, që të kam su dashni aty? Rritë është me dashni, dhe më thonë... Ti ko ke rritë vish me to? Po. Që të të vitë e bashkë? Të vjetë. Dush mi besu, dashnurit, dush mi alon libertetin, me dalë, me shukët. Dush mi me ba kompromise. Dush për me me lanë, edhe mos me rukë gjithë. Dush shumë sene mi ba, ma është krejtë komplet, për me kanë adhe mu dashuru mirë. Komunikacioni, me full shumë, që të sene. Aja kontrolën telefoni shpesh? A? Aja kontrolën telefoni? Une? Po? Këtina? Po? Gjith. Aja ki në zonë e anaj sen telefon, dragon? Jo. Kur? Jo, se si shakon ma me ta. Je gjeluze? Tipër. Shumë? Po, shumë. Sidomos që tash janë rrjetet sociale, kritë shkun ma shpejt se sa u kanë ma herët. E të kuptu. E për që ta jam... Tipër gjeluze. E aja gjeluze? Jo. Sosht? Jo. Sot pëngon të kjo që aji nuk o gjelozi? Su më pëngon se për, në fillim më kam ti për gjeloz. Më thirë kja gjitho 2 minuta, ku je, që ka je të ba, që lë që i kamirin me ka një. E tani, ju më largu pak për tine, e tani ka kuptu që su më përqen që si gjithë të me ba. E tani, që ta shmon nuk është. Është pak, normal, ama nuk është shumë gjeloz, që janë për qamull shqiptar. Do t'i pëngon që edhe shqiptarë që janë shumë gjeluza? Po, se me ta kontrolu jetën, me këqyri ku je, që ka je t'u ba, me shku në vetësi, me mi kalzu. Jo, për një me, është ti për e zërshme, adin, me jetu nuk jam burg. E që ashtu, për që ata po thëmë, ma mirë është milion me bëtë qka dënë, edhe me kontrolu pak, se duhesh, nëse do ndikonë një pak gjeluze, ama ma shumë ju. Po ku që... Shqiptarët, famnat e vetët dhëtë mjë kalëzu dhe në vetë, se i ku shkujnë? Jo, s'po thëmë që ta, më po thëmë që që pi kontrollojnë dhe famna shqiptare, edhe me shkun vetësim, mos mi kalëzu i vjenë keq. Zdi që me thënë, gjithë e thire kontrollojnë, ja kontrollojnë telefonin, kreqë që të sene. Unë e sonin të rëllë.
Pam dhe shumë ide. Jo shumica, jo krejt shqiptar, ama shumica e shqiptarve, unë e menaj që janë qështu. Pam dhe shumë zotit rujt, respekt, kalë mirë, tëmë të më të mirë, pam dhe. E kështu gjeloza i jepë. Shumë. E qysh pepër balani ju në distance, gjelozin e tepër. A, telefon, ka dole, ka shkove, qa bunë qëtu. Zëtë mi di, po pi kalë drejt gjellë, po kësë po besën. Po, kjo është jashtë, në Kroatë, po, në Gjermani. A është e mjaftushme për juve dyre në vetë marë? Jo. A, prijetën, që ke fletë ma shumë. Okej. O që shira e... Valoj, që tash për pianisim. Mas parit, kojt jeni? Po dy jeves. Po dy jeves. Për qëfar është ju jeni orësat në Prishtin? Për qëfar? Vesh për qëfar? Ju jeni të martum, do më? Po. Që so vjet? Që vajt. Që vajt. Që shë kalën e ndërmit viti? Shumë mirë. So fëmi i keni? Katër. Katër. Pyetja për sot është, a mendon që kushtet, pasunia, ndikon në një lidhje bashkëshortore, për shambull? Kur njoni ka ma pak e tjetëri ka ma shumë, a ndodhë konflikte? Nuk ka kurgjë pasunia. Dhe vëtëm për ju bashkë ma mërënësi i dashënë një? Bashkëria ma mërënësi. Ju a punoni? Jo, kërgjë. Skonari? Am viste. E bashkëshorti? Po, kjo është jashtë, në Kroatë, po, në Gjermani. Që sa po? Që 5 vite. Sa po e kiti të fështirë me jetu këtë pjesën që po të bjenë patëll? Pak po ju dhe shumë është. A ki fështirë me futbol me këto që është edhe jetës të përdiqme pas këtë në fëmi? Jo, mirë është, mirë. Dhe më thonë e ki marë me që? E kështu gjeloza i e përshamë? Shumë. E qysh pepër balani ju në distance gjeluzin e tepër? A, telefon, ka dole, ka shkove, qa bunë qëto. Po tash kjo diqysh dhëtë me ditë? Dhëtë me ditë, po pi kalë drejt gjellë, po kësë po besënë. E për qëfar, do më thonë arsyja pëse i një dojë ashtendit për një jetë matë mirë? Një kushtë matë mirë, normalisht, një jetë matë mirë. A me ndaj një më këthin Kosova? Nëherja. Nëherja ju? Nëherja. A me ndaj me marë dhe grumë me fi? Po, dhe familjen, po, normal. Jemë procedure si për? Po. A ishe këthy të ranë Kosovë nëse i kishe bo kushtet mjaftushëm? Po, po. A pet ishe këthy? A ke pas vështirësi mu gjinë të fillim në shtatë, a ke di gjuha, qka? Normal e fillim është... Po di sa këtë në cilin qëtë jeni? Në Hamburg, normal e fillim është i shtjera. Ka dole adaptuash. A ke pas ndë kënda tje që me të prite, me të afru, ma shumë? Pa. Kusht? Një shëk. Pa. A ke pas problem mu ambientu, pa familje, pa... Fillim i po, pa së dhe ma adaptuash edhe mjera. Një shumë. Sa në vjetë po vjen pushime? Dyherë. A është e mjaftushme për juve dyre në vetë marë? Jo. Qysh? A kishit mendu në e zgjidhje ose diçka tjetër? Po, në zgjidhje më shku atje, po njëherë nuk është, nuk mujna, ta në paratë. Okej, isholla bashkoni sa më shpejt, kalu shumë mirë. Faleminderit.